Aktori Egla Ceno ka shkëmbyer një puthje në faqe me moderatori Meriton Mjekiqi në shtëpinë e Big Brother VIP në sytë të dashurës së këtij të fundit Ilnisa Golli, edhe pse mes tyre këtë ditë ka patur përplasje dhe debate të ashpra. Ka qenë Meritoni i cili e ka ngacmuar Eglën duke i thënë a më do mua pse s'më puth. Egla i është përgjigjur me ironi se e do shumë, ndërsa i është afruar dhe ka puthur në faqe. Veprimi i dyshës nuk i ka pëlqyer as pak Ilnisës, e cila teksa lante enët i ka parë shtrembër. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.